Reduce your kind in the Kim Nyacht positive. Dhe ajo që ka thënë Vigjesha thot mua këtu më ke lënë po s'ke për të më gjetur më. Edhe sepse zhvillimet që po bëhen, ndryshimet që po bëhen një pasionshme kanë ndryshuar gjithçka. Ajo që ka lidhet me punën, lidhet me ekonominë, lidhet dhe me udhëtimet dhe çështjet më madhore që kanë bënë dhe përfitimet e kënaqësia më e madhe është familja dhe ekonomia, përse përket shenjës së Vigjeshës, përse përket këtij muaj. Në lidhje me çështjet e tjera që kanë të bëjnë me një ndikim shumë pozitiv në një lajm që mund ta marrë një javën tjetër, me çështje ambasada, çështje dokumentacioni, çështje të tilla, lidhe dhe me para njëkohësisht është diçka shumë pozitive. Dhe në ndikimin e anës shpirtërore, lidhjet me binjak dhe shigjetar është mënyra mundësia më e mirë e tyre për stabilizuar familjen e tyre. Shkojmë tek shenja e radhës që është peshorja. Po. Peshorët mundësitë janë të mëdha. Megjithatë, ja lëm ta kohës në lidhje me punën e tyre, sepse tani nuk kanë mend për ndryshuar ato që duan të bëjnë, por e kanë për më vonë, sepse e bie në shtator tutje, por megjithëse ky muaj është muaj vendimtar për ta, për marrjen e një dokumenti, për çështjet pune, për nisma të reja apo gjëra që do të ndikojnë pikërisht tani. Por do të jenë të vëmendshëm nëse në lidhje me shitje, blerje, mirë është që të blejnë ditë shtune apo të shesin nga 15 ditë i dytë i këtij muaji e në vazhdim, kanë ndikime shumë pozitive. Duke pasur parasysh në lidhje me çështje shpirtërore një problem i vogël që kanë pasur me gafore apo me britësjat sidomos duket se rregullohen gjërat dhe shkojnë deri në martesë. Është diçka shumë pozitive dhe një dokument që mund të merret për një udhëtim të largët është më së i mundur. Vijojmë tek shenja e radhës që është akrepi. Me kujdes tu. Me kujdes akrepi. Po. Po logika thot kështu që akrepët sa do të nevrikosen, sa do që nuk e marrin për bazë, domethënë sepse tani nevrikosen është e punë shi beharit. Okay. Nuk zë domethënë. Por tani për akrepët do të kanë dy gjëra kryesore dhe madje ideale. Dhe ta mbajnë më mirë, video është aty dhe do më kujtojnë. Akrepët do bëjnë ndryshime drastike, ndryshime shumë të mëdha, sepse nuk është mbajtur një premtim në çdo lloj biznesi, pune. Sa krepit dhe duket se tani ka erdhur momenti që të ribisedohet edhe një herë lidhje me kontrata pune që mund të kenë akrepët dhe nëse kjo nuk realizohet e kanë gati punën tjetër, nuk do ta kuptojnë se janë pa punë. Te me firmë dhe me vulje, nuk e them shumë shpesh por akrepët e them. Sepse akrepët kanë një veti, nuk flasin me ju, po flasin me sy dhe duhet të kuptojnë direkt çfarë jetë të thanë. Prandaj që duhet ta dinë për gjithë ata që bashkëpunojnë me akrepët. Akrepët janë gjithmonë nuk lodhen, por kanë atë anën tjetër, janë pak në ndikimin e rigenerojnë shumë gjëra, por në një moment caktuar thonë deri këtu dhe nuk lejojnë asgjë më tutje. Megjithatë, ka të bëjë me karrierën përsa për këtë muaj. Në fushën shpirtërore, një lidhje me dem apo me gafore, me dem do më thënë, është më qartë, që mund të stabilizohen apo kenë dhe një diçka tjetër përveç anës shpirtërore, një bashkim dhe më thënë familjar, ose një udhëtim bashkë të familje dhe mund të jetë e realizueshme. Ekonomia, financat, pa kujdes që isha krepe se kam bërë disa shpenzime që nuk duhet të ishin bërë, por me kuptimin që do t'i zëvëndsojnë, pa akoma nuk janë zëvëndsuar. Por me gjitha të, dhe i fund muaj, ndikimet dhe favorizimet janë të mëdha për shenjës të shenjës akrepit, por tani fillojnë gjërat për ta.